Por breza e breza me radh, ky mulli është përdorur nga banorët e fshatit Dragostunj të Librazhdit për të bluar grur. Ai u ndërtua në vitin 1805 nga familia Gurra, por me kalimin e viteve doli jashtë funksionit. Një ndërtese shekullore e cila daton me vitin 1805, aso kohë kur Dragostunja ishte vetëm 27 familje. Pak para se të ndronte jetë, Hoxh Faik Gurra, i lamanet të Birit, ylli Gurrës, ish myftiu të Tiranës, që të kujdesej për mullirin. Madje, i la edhe para që ta restauronte ato, në mënyrë që të ruheshin vlerat. Rikthimi kësaj nuk do të thotë thjesht se kështu është një hapje i biznesi, është më shumë sa kaq, është një simbolik krenarie edhe për vetë banorët tu, po edhe për ata cilët jetojnë jashtë prej vitesh, sepse e shkuara nuk duhet mbetet në të shkuar. E shkuara është në fakt një nxitje për atë se ku jemi dhe ku duhet të shkojmë. Në fund është një vlerë historike, është një vlerë burim krenarie për gjithë banorët dhe më shumë sa kaq edhe për vitet, sepse jemi përballë apo përpara një fakti apo një vlere kulturore historike. Ylli Gurra thotë se më në fund arriti të plotësoj amanetin e tatit. Restaurimi i plot i kryer në respekt të amanetit të babait ton Hoxh Faik Gurra pas 217 vitesh dhe me kontributin e fshatit po ashtu, pas 217 vitesh për t'i dhën vler asaj që është histori e kësaj zone, është tradit, është besim dhe është mbi të gjitha vler kulturore e popullit të zonës dhe kombit ton. Banorët thonë se vënia në funksion e këtij mulliri do të bëjë të mundur ruajtjen e mëtejshme të ti dhe përçimin e vlerave të trashëgimisë tonë. Me thënë drejtën, ndjehem shumë i kënaqur që në fshatin tim është realizuar një amanet i lënë nga Haxhi Faik Gurra, i cili ka kontribuar shumë për këtë fshat, qoftë për xhamin, qoftë edhe shumë drejtime të tjera, por më së fundi edhe për këtë objekt i cili ka mbajtur këtë fshat me bukë. Ky mulli që ndërtua nga vetë banorët sot do shërbejë jo vetëm për nevojat e tyre për blurje të veriqetit, por edhe si destinacion për turistët që do të vizitojnë domthonë parkun kombëtar Shepenik. Pra është një nga destinacionat që vjen më kollaj nga Librazhi, pra mund të arrish në diku ke 6 kilometra dhe arrin në destinacionin e mullirit të Dragostujës. Fshati ka gjithsej 400 familje dhe që ushqehen prej këtij mulliri janë 2500 banorë. Mulliri ndodhet në hyrje të parkut kombëtar Shebenik Jablanic dhe pritet që brenda pak kohësh të kthehet në një atraksion të vogël turistik.